Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të japin mbështetje qeverisë së re të Malit të Zi nëse vjen në pikpyetje dhe diskutohet njëja e pavarësisë Kosovës, antarësimi Malit të Zi në blokun ushtarak të NATO-s dhe Bashkimin Evropian dhe sanksionet e bashkësisë ndërkombëtare ndaj Rusisë për agresionin në Ukrainë. Ambasada e SBA-s në Podgoricë, përmes një përgjigje me shkrim për gazetën malazeze Pobjeda, ka bërë me dije se e mbështesin informimin e qeverisë së Malit të Zi dhe mandatarin nga Europa Tani, Milojko Spajic, ndërsa presin nga ai të jetë i përkushtuar ndaj vlerave euroatlantike, pavarësisht grupacioneve proserbe e proruse. Ne përkra informimin e një qeverie, antarët e së cilës do të dënojnë agresionin rus, do të mbështesin sanksionet e BE-s kundër Rusisë, do të forcojnë pjesëmarrjen e Malit të Zi në NATO, do të mbrojnë të drejtat e pakicave dhe do të mbështesin sovranitetin e vendeve fqinjë, përfshirë Kosovën, thuhet në përgjigjen e ambasadës. Presidenti Malit të Zi, Jakov Milatovic, në një intervistë për radio-televizionin e Slovenisë javën e kaluar, ka deklaruar se njëja pavarësisë Kosovës, antarësimi Malit të Zi në BE dhe në NATO dhe përkraja për integritetin territorial të Ukrainës janë çështje të mbylluara për Malin e Zi. Ishte kryeministri i Kosovës Albin Kurti i cili në një intervistë të tij para disa muajve shprehu një shqetësim të thellë për rezultatet e zgjedhjeve presidenciale në Malit të Zi, të cilat i fitoi kreu i lëvizjes Europa Tani. Një politika me orientim liberal, por që mbështete nga partit proserbe dhe proruse.